Por se qa, në vitet 97, dhije që tonë këtë territuar në Kosovë së mbëllej lufta, ishte edhe pjesën tonë, mirë po ne për fatë kishëm zëllanë se nërështi që në të Kosovës, zëtë Njeko Prasnici, i cilin në atë kohë mund i e honë shumë të madhe dhe fshatë ju në zakonisht e në sulmet e pandërprimet forcave serbe. Dhe dhije se në nështë e patë dhe pak ma përshë varët që i kemë, dikun jam dikun rrëth 50 varët që i kemë, vetëm fshatit, kemë edhe disa të rrethit, mirë po, dikun rreth 48-50 janë vetëm fshati do. Në plus po hynjë sepse janë shoqatat e luftës që merren me këtë problem. Po, edhe në anën tjetër, për të risa ka ekzistuar Jakupi se Zadhanca dhe që ishte në një karakteristikë shumë të fortë të rrethit, atëherë fshatit i ka ndërhyrë shumë herë edhe dikun 98% ka qenë i djegur nga forcat serbe. Por siç e ka Jakupi zgjerr ka qenë një tip pak më specifik. Po flas vitet e 80-ta në kohën kur është dënuar me 15 vjet burg, i mojtë ato për një 11. Ardhe ati nga burgër, tani e pat një ehun shumë madhe ishte deputet i parlamentit Kosovës në dy mandate, do të dhejtë në 97-ën, kur undan ato, kështë me thonë, kush kënë pacifist dhe kush ishin getan të luftës, dhe Jakupi, si njeri që ishte pak në autoritet, kaloj në zëdhënës të ushtrisë qirimtarët Kosovës. Thonë drejten shumë heri nga bisedurët të ty në probleme, mirë po qartë e zëdhënës që di që e ka qenë më specifike pak, këtu, këtu edhe në këtu e në kryti sa punë, edhe Jakupi e murat qështje dhe lufta vazhdoj deri në shqerimin e punë. Të thëtë, Jakupi ka pas në periud 81-90 edhe deri në përfundimin e luftës, dhe mas përfundimit luftës, Jakupi ka lejnë në parlament, ishte më pastaj kryetari grupit parlamentar dhe një dy vjetë ka qenë mandat të krye parlamentarit dhe një herit ka qenë edhe për disa apurit dhe ushtuosit e tyres presidencës. Po shi që tarë si familjar për mbje pjesën në shprejë, po nuk besoj që është në të rjedha, mirë po presim e fundi që do të ndodhë dhe të ndodhë.